Mirë, jemi në këto pamje pra të drejtë për drejta. Vazhdojnë tentativen për të futur deputetit. Esmeralda, ka një përplasje mes deputetit Etienne Xhafaj dhe Flamur Noka. Në Skadareja. Është deputeti i Metaj, por duket se Etienne Xhafaj, deputeti, ka shërbyer si një ndërmjetës për të ndarë dy deputetët. Futemi neve të funi juve. Harrojeni që të të një paradesh. Vaj punë e deputetit, së shkotë të tërse, kaj. E, vla, të njësës. Përdora të gjukë, me 20 veta në mërë. Ka, më shtyni, më shtyni. Përdora që me 20 veta në mërë. Lëmur, më shumë lëmë. Duket se është tensionuar disi situata. Ka presione dhe kërcënime. Qa kje mërë burti, ne du me mërëna mërë vla, shi punë të të mërë. Hadi edhe ju me ne, ne hapni derën, ju keni fuqinë, hapni derën, hadi him. A, nëse edhe ju ka mërë për pare e dira, ma. Se pas keni ndarë, si ju bërë. Jitë kemi qënë të të gjithë, si si? Vasë ju se pas keni ndarë, su shumë i bërë. Jo me do të hymë gjithë. Por edhe ju edhe ne, ba, hadi him. Të gjithë, po të hymë. A ju duket normale ju kjo? Që vini e kisi këtu?